Gëzimi madh, mblidhemi bashk, këndojmë, adhurojmë emrin e ti të shenjt, Zotit ton, shpëtimtarit ton. E pa tjetër, ne fillojmë që kërkojmë më shumë dashuri, më shumë prej teje në jetën time, edhe lavdi Zotit, sepse në fakt, ne së pari duhet kuptojmë që Zotit ynë ka dhënë gjithçka, gjithë dashurin e ti, gjithë në mënyrën më fantastike të mundshme. Përveç saj, na ka dhënë gjithë forcën e ti, gjithë fuqinë, fuqia që ringjalli Jezu Krishtin, banon në ne. Edhe ne mund të bëjmë një jetë fitimtare të sigurt, sepse Zotë ju është një Zotë fitimtar. Edhe jam premtime të Perëndisë që lavdi Zotit që ne i kemi dhe i përjetojmë to, vetëm në qoftë se i besojmë ati edhe dorëzohemi fuqisë të ti edhe vullnetit të ti. Le të shohim këmbë edhe shkojmë të Zotin në adhurim, duke kuptuar që mirësia e ati është e madhe dhe patjetër Zoti ynë është kaq i mirë. Sa i mirë Zoti, na lejon që të jemi në prezencën e Tij, ne njerëz mëkatar, me mëkate, me dobësi siç jemi, por lavdi Zotit për Jezusin, ëh, që na pranoi, na gjeti, na lau, na bëri bitë të Tij dhe kemi këtë privilegj të jemi atje. Jesus,
jem sot të jemi marë, për mua je gjithçka. Me fuqi bre ton. Aleluja, sepse
se zoti y me fëshi retron. Halleluja, sepse zoti y me fëshi retron. I mat është ai që shpret i mret, edhe sot i zot ai është mat shto. I mat është ai që shpret Aleluia, sepse zoti me fuqi të jem, veç të këndoj dhe përsej bashkë me ty. E asgjë më shumë s'dua që të bëj, po sot e shpëca duroj. Në asgjë vend s'dua që të jem, veç të këndoj dhe përsej bashkë me ty. Asgjë më shumë s'dua që të bëj, po sot e shpëca duroj. Sot mbretron, ai të sot, po shpirt, se a dhe shok për ty, sot i është gjithmon, po shtetit i sparon, ai të sot për gjithmonë bre tron rrugës tonë. Sot bre tron, daj dhe sot po shmirë, se a dhe shok për ty, sot i është gjithmonë kushtetit i sparon. Change, change, you fair, and we're the same.
Ti shenjtje Krishti biri perëndis Emri yt është ti shenjtë Emrin tënd Ke mëshirë për mëkat Gjem siguri të plot Emrin tënd do sot Emrin tënd Kemi forcën që të shteron Të qëndroj në pronë Në emrin të ndësot Ti je i madhi, unë jam Emri hëtë është i shenjti Sot qenjë që u therë Emri hëtë është i shenjti Shëndje, shti biri për rëndis Emri yt është ti shenjtë Emri tënd, ke mëshirë për mëkat Ke siguri të plot Emri tënd, o Zot Emri tënd, kemi forcën që të shteron Qëndroj në pronë Në emrin tënd, o Zot Në emrin tënd Ti je mëshirë për mëkat Ti siguri të plot Në emrin tënd, o Zot Në emrin tënd Kemi forcën që të shteron Që të qëndroj në pronë Ti je i madh, unë jam Emri yt është i shenjtë Ti je sot qenjtë që u therë Emri yt është i shenjtë Emri yt është i shenjtë Emri yt është i shenjtë Mund t'u lëni? Emri Zotit tonë është i shenjtë. Amen. Kemi kohë në ofrime se vëllezërit mund na ndihmojnë me çantën. Më ka një të uhoj
Përshëndetje të gjithëve. Oh, sa mirë. Mirë, duam ta nisim me një quiz. Dua pjesëmarrje. Mirë? Hajde. Kush është ky heroi këtu? Dua një për... Bravo. Ke një monedhë mbrapa do të jap pastaj. Kush është ky? Okej. Okay. Kush është kjo? Wonder Woman. Sakt. Mirë, kush është ky? Ai është thjesht një. Po. Sakt. Kush është ky? Po, sa mirë. Unë nuk e di atë, po sa mirë që më the. Po pra. Ky këtu është ai që ne do flasim sot. Supermani. Ky ishte me shumë fuqi, ishte më i fortë i gjithëve. Por ndodhi që te filmi fundit Zack Snyder, Lex Luthor gjen atë antidotin edhe ai vdes. Të gjithë surprizohemi se si ka mundësi që Supermani të mund të marrë fund. Ky është një mineral sipas filmit, një mineral jashtëtoksor që quhet kryptonit, nëse keni parë filmin, që në momentin që çfarë ndodh, Supermani bie në kontakt me këtë mineral, ai humbet të gjitha fuqitë e tij dhe bëhet një njeri i thjesht, pa fuqi, dhe nuk është më Superman, po është vetëm një men. Është një njeri i thjesht. Ajo që duam të shohim sot është nga gjyqtarët 13 deri në 16 për një hero që besoi shumica e kuptuat. Ai ishte me një emër që quhet Dritdielli, supozohej që të jepte maksimumin për të çliruar popullin e Perëndisë nga duart e filistejnëve, por u eklipsua dhe për shkak të zgjedhjeve që bëri, që ishin një pas një të gabuara, tërësisht, jo ashtu si Zoti do donte, ai eklipsohet dhe nuk e arrin të përmbushi qëllimin pse jetoi dhe atë pse Zoti e kishte veçuar për një mision të veçantë. Besoj se e morën vesh kush është. Ai që është Sansoni. Le të fillojmë. Fillimisht është do të bëj një prezantim, është koha e gjyqtarëve. Në atë kohë thuhet që secili bën atë që duket drejt në sytë e tij, nuk kishte një mbret, populli i Izraelit e kishte hedhur poshtë, domthonë Zoti nuk donte ta dinte për të. Dhe çfarë ndodhi është që në momentin që populli i Izraelit ishte në hall, probleme të mëdha, i kliste Zotit, i thëriste Zotit kur ishte në pikën më të fundit, dhe Zoti nga mëshira e tij i sillte një gjyqtar dhe gjyqtari çironte për një farkohe
kombin Izraelit, dhe isa ta sërisht binin në idhujtari, në rebelim, dhe cikli për sëritej. Kjo është koha që për 20 vjetë Filistejnët kanë në kontrol situatën, dhe Zoti në sovranitetin e ti ndërhyen dhe viziton një grua që ishte që nuk kishte mundësi të linte, dhe ajo në zemrën e saj, aty nuk thuhet, por ajo bën një kusht me Zotin dhe i kërkon Zotit një djalë ndoshta, dhe Zoti ja plotson dëshirën, dhe ajo që i kërkon është që vërtet Zot dua që këtë fëmijë të ta veçoj ty, të ta ndaj ty, të ta dhuroj ty, pra të jetë për lavdin tënde. Dhe ai do quaj një nazireo, te numrat 6, ne do të shohim më pas se çfarë do thotë ti jesh një nazireo. Fjala nazireo në hebraisht do thotë ti jesh i veçuar, ti jesh i shenjtëruar, pra ti jetë i përkushtuar ndaj Perëndis. Angjëlli i Zotit i tha kësaj gruas, ti do të lindësh një fëmijë. Edhe një gëzim i madh kaploi zemrën e saj, ajo atë që kishte dëshiruar prej kohë shumë të gjatë, Zoti ja dha, por ishte një diçka tjetër që ai kishte një kusht të veçantë. Në fakt ishin tre kushte që do t'i shohim. Është numrat 6. Çfarë do të thotë? Ai duhet të ishte i shenjtë, pra ky ishte kushti i Nazireos. Duhet të mos haj, të mos prek çfarëdo lloj produkti të rushit, rushtothat, rushtënjom, musht, verë, raki, çfarëdo gjë tjetër, nuk duhet të kishte kontakt dhe të ishte afër këtij fruti të veçantë. Brisku nuk duhet kalonte flokëve, pra nuk do ta çonin te berberi, por do ta lindin që flokët të zgjatheshin, do t'i bënin gërsheta, do t'i bënin, po ai i shkreti duhet ta duronte që flokët vetëm të zgjatheshin dhe të mos priteshin, sepse ky ishte kushti i Nazireos. Dhe treta ishte që nuk duhet t'i afroj asnjë sendi, kafshe, apo një personi të vdekur. Këto ishin paka shumë kushtet kryesore. Tani, shkëlqimi një superheroi. Ai e fillon mbar, thuhet që Zoti e bekoi atë, dhe thuhet që në kampin e Danitve, në fisin e Danve, thuhet që fryma lëviz dhe Zoti i vet kishte një plan me këtë fëmijë të veçantë, me këtë superhero, me këtë gjyqtar që ishte Sansoni, i cili do të çironte popullin e Perëndis. Ajo që ndodhë është që babai vet thot kur të realizohet fjala jote, i thotë angjëllit, cili do të jetë stili i jetës? Ne mbajmë mend këtë pyetje sepse do të rikthehemi në fund. Pra, cili është stili i jetës së ti? Çfarë duhet të bëjë ai? Dhe angjëlli thotë që ato që të thash në lidhje me produktin e rushit, me flokët, mos i presi dhe nuk duhet t'i afrohet një kufome apo një sendi apo një kafshë apo një personi që nuk ka jetë, është i vdekur. Tani, çfarë ndodh? Cili ishte misioni i jetës së tij? Ai kishte një mision. Te gjyqtarët 13, 4, 6 thuhet që misioni i tij ishte që të çironte popullin, të shënonte Izraelin nga duart e filistejve. A e realizoi dot vallaj këtë gjë? Do ta shohim. Duam që të shohim që në ato që çfarë thot shkrimi, thuhet që në shkrimet gjërat që ndodhin janë bërë për një mësim për ne. Pra që ne të kuptojmë që ato çfarë ndodhi në të kaluarën, ne të marrim mësime qoftë praktike për jetën tonë. Ai fillon pastaj filloi me një spirale kompromisi. Ai fillon të bëjë atë gjë që nuk duhet. Te kushti i Nazireosit ishte që ai nuk duhet të kishte kontakt me verën apo me rushin apo me çfarëdo lloj gjëje të tillë, por ai e shkel këtë gjë. Më pas thuhet që ai jo vetëm bën këtë gjë, por edhe shkel pikën e dytë që nuk duhet t'i afrohesh një personi apo një kafshe. Ai e bën këtë gjë dhe qoftë me luanin dhe qoftë me gomarin, ai e shkel me dy këmbët, si thua, edhe këtë gjë. Dhe e treta, në fund është që aty i presin flokët, dhe ajo është surpriza e hidhur që ndodh në fund. Por çështja është që si arriti ai deri në atë fazë? Fillon gradualisht dhe nga gjërat që janë më të vogla, më të parancishme, aty fillon që ai
i themi një të shkath, fillon të devijoj, pak nga pak, pa e kuptuar dhe i vetë, dhe i sa shkon aty ku nuk duhet të kështë shkuar. Gruaja Filistinia dhe ligji për të rishtat. Filloj me gjën e parë që ai shkon në territor të gabuar, shkon në territorin e Filistinëve, në Timna. Aty thuhet që pa një grua Filistine. Dhe duke qenë me plot vetbesim, duke qenë patjetër me një vështrim artificial, ai i thot prindërve që dua ta marr të grua sepse më pëlqen dhe dua të ta kem për grua. Dhe prindit i thon po vall nuk ka bia në Izrael që ti të më shkosh deri në Filistin për të marrë një grua, dhe prindit e dinin që nuk duhet ta kishte bërë. Ligji për të rishtat thotë që bijt dhe bijat e Izraelit duhet të lidhen patjetër me ata, me bijt dhe bijat e Izraelit që janë këtë komit hebre, jo pagan apo jo. Dhe në lidhje me ne sot patjetër te Korintasit, çfarë lidhje ka drita me errësirën? Çfarë lidhje ka një besimtar me një jo besimtar apo jo? Dëshiroj që të inkurajoj motra dhe vëllezërit tu që mos shikoni për te gardhit, mos shikoni për te atyre që janë të pashpëtuar. Pse? Sepse ashtu si Samsoni filloi me një vështrim artificial, me një pëlqim që ishte një grua filistine, ashtu si prindrit i than një këshill që ej, vallë nuk ka mjaftueshëm në vendin tënd, për ty pse shkon në kombe të tjera. Dua t'ju inkurajoj që vërtet lutuni Zotin, që vërtet Zoti të sjellë personin e duhur që është brenda familjes, brenda besimit. Ajo që ndodh është që çfarë ndodh? Ai është kokfort, ai ka një vullnet të tillë dhe ecë rrugës dhe shkon me prindrit për te kjo grua. Tani çfarë që ndodh është që thuhet që shkon pranë vreshtave. Ç'të duhet or Samson që shkon pranë vreshtave? Ai e dinte sepse prindrit i kanë thënë ekskluzivisht që çdo gjë që ka lidhje me frutin e vreshtit nuk duhet që ai të ishte as pranë, as do të ishte tërësisht larg. Por ai devion dhe shkon aty te vreshtat, por te vreshtat ka një grabiqar, ka një luan. Dhe ideja është sa herë që fillojmë të bëjmë kompromis me gjëra që ne dimë që nuk janë ashtu siç duhet, ka një luan mbrapa. Ka një diçka që të pret që është më e rëndë se ajo hapi parë që ti bën. Edhe luani thua që doli dhe ulëriu ishte një luan i vogël, por njësësisht ishte luan, edhe thua që a i mori dhe shqeu, thot, si një sikur ishte kec, edhe e vrau, dhe ajo që ndodhi është që prindrit nuk e kuptuan të gjë, po sepse a i nuk e tha prindrëve realisht, edhe kjo thua që ishte përshkak të Zoti, kështë një qëllim që a i të fillon të meri me komin e Filistinëve. Por, le të kuptojmë të gjë që Zoti nuk ishte pro që ai të nisej të një grua që ishte jashtë komit hebre. Pra, qëllimi nuk justifikon mjetet, pavarësisht se Zoti dëshironte që të i ta përdorte Samsonin, që ai të çironte Izraelin, nuk ishte kjo rruga që ai ta bënte. Pra, të lidhej me një jo hebre. Më kuptoni? Pra, kishte 1001 mënyra tjera që Zoti do ta përmbushte qëllimin përmes Samsonit, por jo me anë të rrugëve të gabuara që ai zgjodhi. Gjithsesi, pavarësisht se Samsoni bëri diçka që nuk duhej bër, prap Zoti në sovranitetin e tij arriti qëllimet që ai fillon pastaj dhe të çiroj kombin e Izraelit. Dhe ajo që ndodh është që ai kthehet dhe më sa kohësh thuhet që ai del nga rruga. Po ta vini re, thuhet që ai doli nga rruga enkas për të parë luanin. Tani nuk ishte më një luan, po ishte një kufom. Gjë që prap i kujtohen këshillat e mamas të babajt. Jo, mos u afroa, mos prek një kufom, sepse ti je një nazireo. Por, aji nuk i thot prindrëve. Dhe e keni vërë që kur bërë një shka në fshesi, nuk doni që të përballeni me prindrit ose me dikë tjetër, sepse e dini që gjërat të dalin zbuluar
dhe prindit me siguri nuk do ta kishin lejuar që ai të prekte një kufon. Dhe më çuditshme ndodh që thuhet që aty në vend të kishte miza dhe mushkonja edhe krimba që do hanin luanin, aty kishte mjalt, kishte blet. Dhe kjo ishte shumë e çuditshme. Dhe kjo bëhet sebeb për një gjë gjëz që pastaj Sansoni do ta përdor. Por ai kthehet dhe thon dhe shkon dhe merr mjaltin, e provon ose sa mirë shenga dhe ja jep dhe prindërve. Por nuk i thot prindërve se çfarë ishte dhe nga ishte. Dhe historia vazhdon. Shkon pastaj në fest, sepse patjetër që mbas kohës që ky njeh të vajzën, dëshiron ta marrë për nuse, për grua, edhe bëhet një fest. Festa zgjat gostia zgjat 7 ditë. Në kulturën atëhershme ishte absolutisht e sigurt që aty kishte vetëm raki, verë, edhe mirë shqengji, besoj, se di, po, ata ishte një festë që do deshin, dhe dhëndri pa tjetër që duhet të pinte verë, gjithë që është prapë, diçka që aji e bëri me qëllim, e bëri duke shkelur kushtin e në Nazireasit. Qëfar ndodhë? Vinë 30 trima, ne, po, kur kemi dasma, kemi tre vajza, tre bura që vjanë shoqërusë të dhëndrit, po ata ishin 30. Ishin 30 sepse donin të ishin si bodyguard, të shikonin, po ky çfarë do bëj? Sepse e dinin që Sansoni, qëllimet që kishte, ndoshta nuk ishin aq të pastra. Ndoshta mendonin se ky me anë të pretekstit të një martese dëshiron të na shkatërrojë ne si popull. Dhe ishin tërkohon në mbikëqyrje të lëvizjeve të tij. Dhe çfarë ndodh? Sansoni thot, po ju themi gjë gjithë. Këtu shpre anën e ti intelektuale, anën e ti plot sharm të mendimeve të ti, dëshiron të jetë i zgjuar dhe i ditur, dëshiron të atyre një gjegjës, po kjo nuk është ajo gjegjëza rumbullak, rumbullak, kur e prek të përme gjakë, nuk është e thjesht, nuk është normale, sepse është një proces anormal që nga një luan i vdekur të dali mjaltë, dhe askush nuk e dinte dhe askush nuk kishte për ta ditur. Në mos qoftë se ai do ta zbulonte, pra informacion do të rrihte përmes Sansonit. Dhe ajo që ndodh është që 3 ditë ata mendojnë, shohin në Google search çfarë është kjo. Dhe gjegjëza ishte nga i forti, nga glabrusi doli ushqimi, nga i forti doli e ëmbla. Kërkoje, shikoje në Wikipedia, shikoje në Merriam-Webster, pyet atë, ua. Që është kjo gjegjës si spëgjim? Dhe tre ditë nuk e gjithë ndotë. Ditën e katërt, shkojnë të gruaja e Filistin dhe e kërcënojnë, dhe i thonë që në rraset ti nuk në e thua, bërna 7 ditëve, ne do të djegim ty dhe prindit e tu dhe familjen tënde, dhe do të djegim vërtet, jo me shaka. Dhe që ndodhë është që gruaja tani, fillon edhe qanë, edhe fillon edhe, po pse, ti më the se më doje, ti pse nuk më thua. Edhe filloi që të bëj çdo lloj skene që ai vet ti tregoi sekretin se çfarë është gjë. Edhe i shkreti u mundua një ditë, dy, tre, ditën e katërt bam, plasi, nuk e mbajti dot. Edhe ja tregoi, ajo më njëherë shkoi të thot 30 trimave, 30 trimat i thon sa përfundon koha, ja i thot ka gjë më të fortë se Luani, ka gjë më të ëmbël se Mjalti. Dhe aty zemërohet Sansoni, aty vërtet aty ai tërbohet, edhe nuk e dhe thotë që po të mos ishte thotë për mëshqerrën time, ju nuk do ta kishit ditur. Tani nuk është mirë ta quash gruan mëshqerrë. Kujdes, nuk është e pranueshme, nuk është e këshillueshme. Por ai e la dasmën, e la aty të gjithë duke kënduar, iku. Nga Inati iku, edhe shkon deri në Ashkelon, që është 30 kilometra larg vendit që bëi dasma, dhe imagjino pak çfarë ka menduar, si ka bër ufe buf gjatë gjithë saj rruge, sepse iku gjegjëza, doli krenaria bosh, u thye krenaria ti. Edhe aty vret 30 filistin, i merë robat, i gjvesh, i lë
ashtu siç nuk duhet t'i kishe lën në mes rrugës, dhe shkon dhe a jep 30 tunikat që ishte kushti i gjithës. Por, ajo që ndodhë është, nga zemrimin e ti të masë, pasaj, a i lëdhe dasmën, dhe ikë në shpi, dhe thua, a i këthyre të prindit e ti. Dhe kjo gjë nuk duhet i bërë. Pse? Sepse ndodhë që kura i këthejet pasaj, kërkon të rikuperoj marrëdhënien me këtë grua, babai ja ka dhënë gruan e ti një tjetrit. Edhe babai thotë që, po vallë ti nuk e urreje atë, unë e dha shoku tënd. Edhe Samsoni këtu nuk e donë më vetën. Edhe ajo që ndodhë është që babai thotë, ja, unë kam të vajzën e vogël, mire këtë, mire më mire, mire se nga gjelin derë, mire të je që je. Por ai tërbohet dhe zemërohet dhe në stilin e tij të pakontrolluar ai shkon në shtëpi dhe nuk do t'ja di. Dhe pastaj ajo që ndodh është që një pas një gjërat që ai bën e çojnë aty ku nuk duhet. Ky është zemërimi i pakontrolluar i tij dhe ajo që ndodh është që çfarë ndodh? Ai duke qenë se nuk dëshiron që të ishte subjekt i atyre që ata donin, ai shkon edhe merë nga zemërimi, gjen 300 dhelpra, tani nuk janë dhelpra, janë çakej, janë, sepse dhelprat e kanë bishtin e shkurtër, ato ishin bishtin më të gjatë, dhe i bën çift, dhe janë 150 çifte me dy dhelpra të lidhura bashkë, dhe ato duke qenë se nuk dinin nga të venin, se një dhelpër është këtej, një këtej, venin zigzake, edhe i dojgjën gjitha me rush, me vreshta, me gjitha që kishin, dhe kjo ishte e qëllimshme, sepse i kështë e vën një pishtar midis tyre, midis dy dhelprave që kështë e bërë qifte, kështë e vën zjarin, dhe zjarin dojgjën gjithë qka që ta kishin. Tani, Filistejnët, kërkojnë të dinë se kush është ky që e ka bërë këta, dhe na del që ishte dhëndri i kujt, i Timnau që ishte gruaja. Pra, ndodhi që ata thonë që, okej, të thamë herën e parë thonë gruas që do të djegim? Okej, shpëtove. Tani, të erdi radha e dytë. Dhe që ndodhë? Që ajo, vërtet, bashkë familje të digjen. Kjo përshka këtë papjekuris, të papërgjishmëris, dhe përshka këtë asaj që Samsoni bënë. Dhe ajo që ndodhë është që Samsoni këtu thotë që unë nuk do të kemë fajë nëse tashme tutje ju bëj diçka juve të keqe. Dhe ai hakmerret dhe po meqense doli kjo fotoja këtu, po ta shohësh ai lindi në Zora, kalon pastaj bëndasme në Timna, shkon në Ashdod dhe Ashkeloni është këtu, është u afër për të marrë 30 tunikat. Dhe shkon drejt në fund, pastaj shkon në Gaza, që bëhet fundi i tij jetës që ai pastaj edhe aty. Vdes, po ta shikoni, ka një shkallëzim të asaj që ai hyn thellë më thellë, bie poshtë më poshtë, ha, në territorin e armikut. Edhe aty ai vdes pastaj. Por le të rikthehemi te historia jonë. Ajo që ndodh është që tani çfarë ndodh? Ata Filistejnë thonë që, okej, okay, une nuk mundemi do të në mënyrë të tilë me këtë, le të marrë një ushtri, ushtria shkon dhe i kërkon llogari fisit të Judës për të. Tani, po të avin i re, thuhet që fisit Judës i kërkon Samsonit që nuk e di thot që Filistejnë na sundojnë. Ky ishte një nga gjyhtarët që leadershipin e kishte zero. Të gjithë gjyhtarët kanë bashkëpunuar me fiset e tjera për të shtiruar kombin e Izraelit. Ky ishte i vetmi që çdo gjë do ta bënte vetëm. Çdo gjë me nofull e gomarit, me ato që bëri, çdo gjë do të ishte ky trimi dhe ky i vetmi që do ishte çlirimtar. Por nuk funksionon ashtu, sepse as fisi Judës nuk ishte pro ati. Dhe historia të tregon që ata e marrin dhe e dorëzojnë tek Filistejnët. Nuk bëjnë gjërat vetëm. Çdo gjë ka nevoj për, jemi në kishë, kemi nevoj për njëri tjetrin, kemi nevoj për një motor, kemi nevoj për një vla,
kemi nevojë për një koleg, kemi nevojë për një partner, kemi nevojë për një bashk punëtor në shërbim, nuk bëjnë gjërat vetëm. Dhe jo vetëm kaq, por gjërat që të funksionojnë kanë nevojë që të marrin pjesë pothuajse të gjithë. Pra, të jemi bashk përfshirës në atë që ndodh. Nëse ne kërkohet të dalim të jemi të dera, le të jemi, le të ndihmojmë kishën. Nëse ne kërkohet një diçka tjetër, le të jemi të gatshëm të vim, të ndihmojmë. Nëse duhet dalim për ungjëzim të dielave, le të dalim. Nëse duhet për të ndihmuar për karriget, për pastruar vendin, çfarë do gjë tjetër, le të jemi bashkëpunëtor, le të jemi të ndihmues. Në mos jemi që bëjmë gjërat vetëm, sepse ai i bëri gjërat vetëm dhe vetë fisi Judës e dorëzoi te fytyrë filistejt. Dhe çfarë ndodhi që në krenarinë e tij, ai sërish mendon se do ta dalë mban. Dhe i thotë, "Okej, do më vrasin? Jo. Mirë, hajde më lidhni se nuk e dini ju që po më lidhët mua, unë do çirohem prap." Dhe këtë gjë bën. Dorëzohet dhe pastaj çfarë ndodh? Është që kur ai e kupton që vërtet ishte kapur nga filistejt, shkëton edhe qirohet, sepse me ato lidhëta që ishte lidhur, ishin për të asnjë gjë, sepse ishte një superhero, pra ishte fuqinë të mbi natyrshme, ajo që ndodh është që ai qirohet sërish. Por problemi qëndron pastaj që çfarë ndodh? Ai bie sërish në telashe, dhe sa herë që ai bën një gjë që nuk duhet, me një herë janë filistejt aty pranë që ai të luftoj dhe aty ai të rëzohet sërish. Sansoni thuhet që gjyqtar për 20 vjet dhe pothuajse të gjithë gjyqtarët e tjerë kanë qenë 40, që kanë qenë koha normale, ai nuk arriti dot as gjysmën e ditëve të tij të gjyqtarlëkut të përmbushte. Pse? Sepse një pas një veprimet e tij nuk ishin aty ku duhet. Tani masi ai shkon me merr përpjesit me gruan, që ndodhi gruan filistene, ai këtu ka një episod tjetër që nuk duhej bër. Ai kalon përtej shikimit dhe bën diçka që nuk duhet fizikisht, dhe çfarë ndodh është që sërish aty ishin filistenët që po e prisin. Tani në kohënat e hershme tek porta hyrëse e qytetit, zakonisht po të mbani mend edhe historinë me dy spionët e Josueut, afër portës së qytetit ka prostitutat. Dhe aty ka qenë vendi afër portës që ato kishin vend mbarimin e tyre. Dhe ndodhi që çfarë ndodhi? Ata i bën një prit, e thonë që derisa të vinë mëngjezi, ne do ta kapim Sansonin. Po Sansoni çohet mes natës e merr gjithë portën që ishte mbi, nuk e di se sa ton ishte hekur, e merr në krah dhe e çon deri në Hebron, rreth disa kilometra shumë në krah, që tregon që fuqia e tij ishte mbi njerëzore, ishte shumë e madhe, por duke marrë gjithë portën për hekuri, ata janë trembur, besoj, dhe as se kanë bërë dot që ta ndalojnë dot. Dhe ajo që ndodh është që ai sërish shpëton, edhe pse bëri diçka që nuk duhet. Tani lidhje me ju çunat, meshkujt, djemt, sidoni që ta themun. Kujdes me to gjërat që janë portën e syrit. Kur je vetëm në shtëpi aty, kur ke celularin pa bllokues, kujdes ku navigon, kujdes ku shkel, kujdes ku shikon. Pse? Sepse filloi me një vështrim, filloi pastaj kaloi në veprim fizik dhe do shohim në fund që ka një pasojë edhe më të rëndë. Se kjo është një pasojë shumë e vogël. Por sa herë që fillon nga porta e syrit, kujdes, sepse nëse i lejojmë gjërat e vogla të parëndësishme të jenë aty në shtegun ton, besoj e mbani mend veprat, proverbat kapitulli 6, nëse shkoni afër shtigjeve që nuk duhet, mund ta pësojmë. Kështu që me shumë kujdes. Vazhdojmë. Mbas kësaj, thuhet që ai ra në dashuri, thuhet, me një tjetër, ishte Delaila. Emri Delaila do thot
ajo që të zvoglon, ajo që të dobson, ajo që të shkatron në fund. Ky është kuptimi. Dhe pikërisht këtë gjë bëri. Por shikoni pak spiralin progresive. Gjyqtarët 14:1, ai pa një grua që ishte filistin, që nuk ishte e familjes vet, pastaj thuhet që kjo i pëlqeu, kalon një fazë në shkallë 2, pastaj kalon në shkallë 3, pa një prostitut dhe shkallë 4, shkeli anën fizike, dhe kalon në shkallë tjetër që ranë në dashuri, pra kalon të syri, kalon të anën fizike, por pastaj përfshihet në shkallë më në brendësi, përfshihet edhe zemra e ti, dhe ai i shkreti, e zuri qymyri, themine, ranë dashuri, por këtu nuk shpëton dot, se aty mund të shpëtosh, po të kjo tjetra pastaj, aty ishte një kurth i madh për të, sepse në fund pastaj thuhet te gjyqtarët 16:21. Shikoni çfarë ndodh. Aty i nxjerrin syt. Filloi me syt dhe syt i hiqen. Dhe çfarë ndodh? Është që edhe pse aty që do shohim që i heqin dhe fuqinë vet që është e flokët, thuhet që flokët rifilluan të rriten. Pra, Zoti në mëshirën e ti, ja rri dha, një tjetër mundësi, ja rri nisi, fuqin e ti, ja dha flokët, ja dha fuqin sërisht. Por, sytë nuk ja dha praf. Thuhet që ai u ka tandisi një palaço, që bënte cirë, bënte vepra, që të tjerët në Filisti, princat të shikonin dhe të qeshtin me të. Pse? Sepse, filloi çdo gjë mbrapsht. Dhe spirali është progresive. Fillon nga një gjë e vogël, një gjë që ti thua më se s'ka problem, është e vogël, lëre, fillon, kalon në faza të tjera derisa ka një gjykim që nuk është as pak e pëlqyeshme, as pak e dëshirueshme për ne. Dhe ne do të mësojmë nga kjo histori që i ndodhi Samsonit. Çfarë ndodh? Delaila i fillon e bën një kurth tani. Delaila kishte ndonjë interes për të bërë gjë patjetër. Princat e panë që ky kishte rënë dashuri me Delaila, nga e kuptuan, po kur bien dashuri e shohin tjerë që ka diçka që nuk shkon me të shkretin, edhe hyn dhe flasin me Delailën që ta bëjnë që të bëjnë një kurth që ajo të ndodhi që me këtë ai të shkatrohet pa ta kapin. I japin thuhet rreth 5500 shekel sikla argjendi, që do thot në po ta bësh një konvertim euro, dollar, lek sot me ditë sotme, janë pasuri shumë e madhe, pasuri që të duhen rreth 70 vite rog që ti të arrish, një rog mesatare po them, pra një pasuri shumë e madhe. Dhe ata i dhan këtë than në rast se ti na e bën që Samsonin ta kemi ne në duar, do t'i japim kaq lek. Pra u ble, bëri një pazar. Dhe normalisht duke vendosur paran si primare, e pa që ky shkreti kishte rënë në dashuri dhe çfarë ndodhi? E shiti dhe ajo që ndodhi është që fillon me radhë që ajo të kërkoi të hetoj sekretin e fuqisë të tij. Si ka mundësi ky është kaq i fortë, kaq i fuqishëm? Ku është, ku ndodhet burimi i sekretit të tij? Dhe filloi me para. Gënjeshtra fillon më thuaj ku qëndron. Dhe Samsoni fillon edhe gënjen tani. Asaj duket sikur është e vërtet, por gënjeshtra është e parë, është që është shumë larg, pra nuk ka lidhje fare me atë që ai ka. Por vini re që sa herë që ai i gënjen, aq më afër ai shkon tek burimi, tek sekreti i tij. Që do thot nuk i reziston dot ditë pas dite asaj grua që ai kishte rënë në dashuri. Dhe e para përgjigje është që më lidhje me 7 tela të freskët. A ka lidhje me flokët? Ka shumë lidhje, por është gënjeshtra e parë. Gënjeshtra e dytë. Çfarë ndodh? Ai përgjigj, nëse do më lidhje me litar të rinj, thotë, që nuk kam që përdorur kur, edhe këtu litarët me flokët janë larg, po jo aq larg. Gënjeshtra e tretë. Ai thotë që shikohet. Në rast se thotë, të bësh thotë ti thurësh 7 gësheta thotë, tani këtu po ta shikoni, fillon dhe gënjeshtra vjen afër të vërtetës, sepse flokët përfshihen
tek ajo që vërtet ai ishte, kishte burimin e sekretin e tij që ishin flokët që zgjuheshin prerë, por ju afrua shumë. Dhe sa herë që ajo kërkonte me insistim, ma thuaj të vërtetën, ajo insistonte, ajo ishte këmbullse, nuk ishte dorë kollaj, pse sepse kishte marr jackpotin ajo, kishte marr $1 million e lartë, që mezi priste që ti merte pasaj. Edhe ajo kishte interes që ta bënte të rëfej, ta nxirte sekretin se ku ishte fshehur. Por shikoni pra, fillon me, kalon dhe është të flokët, dhe jeshtra e katërt, këtu është e bukur, si mund është më thua është të dua? Këtu a i u pre fare, mos thash, si mund është më thua është të dua? Edhe, ku zemra atë, thot, nuk është me mua. Këtu e prek, aty ku s'duhet, a i thot, e po mirë se, bot brasha ka tani, hajt, po të them. E thot që a i thot, ja qeli zemrën, dhe i tregoj të vërtetën. Ja, qeli zemrën thaj. Tani, në momentin që kjo e merë vesh, alo, hajdeni, se gjitha, vinë trimat, dhe thëret direkt, vinë Filistein, edhe kapin kurth, por në dark, thot që kjo i këndoj një nullë, e përkëdhel, dhe a i fligjum, e duke përkëdhelur, e duke ja kreru ato flokët, e zëgjumi, fap, i presin flokët. Sa i prej flokët, aty, thot që zoti, thot, aty, thot, a ju bëthot, i dobet, si burat e tjerë. Ishtë a i kryptoniti, që me Supermanin, që aty ikun fuqit. Aty, tani, problemi që a i kujtoj, se ende ishte në regull, sepse nuk e dine që ja këshin prej flokët, dhe u qua dhe tha, unë do t'ja dalë në banë si herët e tjera. Por, nuk e kuptoj që flokët ishin prerë. Dhe kjo është tragjike, sepse ndodh pika e fundit e kushtit të Nazireasit, që, okej, e bërit parën, e bërit gabim të dytën, të tretën, por kjo ishte pika që ishte më kyçe. Dhe aty, burimi i fuqis, aty ikën. Dhe ajo që ndodhë është që a ikë përpiqje tha, do të dalë si e tjera, por nuk e kuptoj që fuqia ishte larguar. Dashuria e hidhur. Ajo e trajtoi keq, thotë, derisa fuqia e saj fuqia tij e la. Një kurth shumë mizor, një kurth shumë interesant, se si u shfrytëzua fakti që ishte, që ai e donte atë gjë, dhe ajo gjë e soi e çoi në burim që të humbiste fuqinë e tij. Tani do të bëj një krahasim. A ka diçka që jeni dashuruar, që ja keni dhënë zemrën, si Delajla, që po ju merë shpirtin, po ju zvoglon, po ju lë pa vajtë në kish, pa lexuar Biblën, pa u lutur, edhe a ka diçka që ja keni dhënë zemrën, dhe që vërtet po fillon dhe ju vë kurthe, t'ju derisa t'ju apresja të flokët, derisa t'ju ashuaj frymën, a ka diçka që jeni keni dhënë zemrën, mund t'ja apësh zemrën, çdo gjë, nuk do thotë që jetë e keqe. Edhe një gjë e mirë, mund t'ja bësh zemrën. Një punë shumë fantastike, mund të rish 10 orë aty, dhe pastaj s'ke kohë të vitrish në kishë. Si që ndodhë, apo ja. Pse, sepse ja ke dhe zemrën. Mund t'je diçka tjetër, një projekt, diçka që ti vërtet e të ke me gjithë zemrë. Por ajo gjë, ty po të zvetnon, po të zvoglon kohën me fjallën, po të zvoglon kohën që ti t'kalosh kohën me Perëndin, që ti dën nga dalë, të prijen flokët, e të mos duash më të kesh atë dashurinë e parë. Keni kujdes nga Delajlat, nga çfarë gjëje e keni dhënë zemrën, sepse mund të vi havash-havash që vërtet që të jeni larg pastaj. Edhe syt t'ju ikin, edhe sa e trisht që është pastaj. Kështu që kujdes ku t'ja kemi dhënë zemrën. Thuhet që aty ku njeriu ka Thesarin, thuhet, ka dhe zemrën. Zemra ndjekse, zemra do ndjekë Thesarin, nëse Thesari jut është Krishti, sa mirë, sa bekim. Po nëse Thesari jut është diçka tjetër, jeta jote do ta tregoj, dhe kujdes, se mund të vijë Delajla, dhe mund t'ja marrin kohën me Zotin, gjënë më të shtrenjtë, mund t'ja marrin atë pasionin, dashurin që keni për Krishtin, dhe mund t'ja zvendësojnë me gjëra tjera.
Burimi fuqisë tij ishte flokët dhe ai nuk e dinte që ishte braktisur. Eklipsi i një gjyqtari, ëh, kjo është aty ku, ëh, drita erësohet dhe nuk puron dot. Ata i nxjerrin syt, e lidhin thotë në zbritën e Gaza dhe e lidhin me zinxhir prej bronzi dhe vendosin thotë në të punojnë thotë mokrën në burg, siç bën një mushk, të lëvizin të mokra që bën grurin. Dhe ai lëviste rreth e qark vazhdimisht, ishte pasy, ishte në errësir. Dhe çfarë ndodhi është që u bë një fest pastaj dhe ata dëshironin që të nderonin zotin e tyre peshk Dagonin. Edhe çfarë ndodhi është që vinë në tempullin e tyre, tempulli ishte të paktën 2 katësh dhe vinë mbi 3000 burra dhe gra thuhet që të marrin pjesë në këtë fest dhe thanë, pse jo, na nxirrni Sansonin që të bëj palaçon, ëh? Ta shohim ky që ishte armiku i madh i kombit ton. Tani si shkoni se si është katandisur. Dhe me një fëmijë të vogël në që ai po ishte, atë e nxirrnin para të gjithë turmës që ai të bënte, thuhet, ëh, karagjozlloqe, para që ishte si një palaço, të bënte gjëra që ata të qeshtin, të ngërdheshin dhe të gëzoheshin në zemrën e tyre që ua, ja. Ja ku është perëndia e tyre, ja dhe perëndia jonë që na siguroi fitoren. Por çfarë ndodhi? Flokët thuhet filluan të rriten. Burimi i fuqisë së tij u rikthye. Dhe kjo është shumë e bukur, sepse çdo gjë që ne mund të bëjmë që nuk është në rregull me perëndin, Zoti prapë ka mëshirë, ka dëshirë të rikthej, të na japë një shans tjetër dhe kjo është shumë e mrekullueshme. Ai flokët thuhet u rikthyen dhe po rriteshin. Sëtë nuk ju rikëthyën në kontrast, por le të qëndrojmë të mëshira e Perëndis. Tani, Sansoni bën një lutje të fundit, thotë, Zot, unë jam që jam në këtë errësirë, nuk ja dilet, do të lutem, bëj njërë të fundit, aja me fuqin tënde, që unë ti marë të shtalka se ishim vendosur më të shtyllat e tempullit, dhe atë ti rëzoj të shtalka, dhe ka një tjetër gjë që është farë prapë është që nuk shkon me të, motivi nuk është të lavdroj Perëndin. Motivi është këtu. Motivi është që kam humbur dy sy dhe të lutem Zot, hajde edhe një herë. Prapë është hakmarrja. Pra, shohim zemërim, indinjat, rebelim, krenari, çdo lloj gjëje super fuqi, un jam ky që jam, un ja dal vetëm, un i bëj tra vetëm, un jam super hero. Dhe vetëm hakmarje dhe pasaj edhe këtu. Okej, Zoti prapë merë lavdi, sepse Zoti arrin që qëllimit e veta. Por, nuk ishte motivi që aji duesh. Dhe ajo që ndodhë është që aji kërkon për sytë ti, gjithës dhe Zoti ja plëtson. Dhe qëfar ndodhë është që thotë që mi jep një forë, thotë që vetëm këtë herë të vetme, ti shtysh talkat e tempullit. Dhe ajo që ndodhi. Dhe aje bëri të gjë, e thuet që më shumë u vranë ditën e vdekjes së ti, se sa gjatë jetës së ti. Kjo është ironike, dhe më thënë që më mirë je i vdekur që bën punë, se sa kur je gjallë, por ideja është që imaginoni pak se qëfar tragjie, se sa tragjike që është, se si aje përfundoj në këtë lloj situate. Ëh, më shumë vrau duke kur ishte kur vdiq se sa kur ishte gjallë. Dua të ndalemi te kjo pyetje që u bë më parë. Cili është stili i jetës ynë, ëh? Po marr personale. Çfarë duhet të bëjmë ne, ëh? Çfarë duhet të bëj? Si duhet cili është stili i jetës? Çfarë duhet shmangim? Ku qëndron dashuria jonë? Për ku ja kemi dhënë zemrën? A e ka Krishti zemrën tonë 100% me kohën tonë, me mendimet tona, me veprimet tona? A është Krishti 100% apo një dhomë e ka Krishti, një dhomë dikush tjetër, një dhomë dikush tjetër, dhe nuk është 100%? Cili është stili jetës tonë? A jemi ne si Sansoni që e dinte çfarë duhet të bënte, por nuk e bëri dhe me qëllim nuk e bëri dhe pastaj kori frytet
e veprimive të ti. A e dim që gjërat që fillojnë mbrapsht mund të na arrin që të na rikthehen si bumerang? A jemi ne të vedishëm pra të gjë që e dim shumë mirë që nuk duhet bërë, por prapë së prapë vazhdojmë? Cili është stili jetës sonë? A ka nevojë për një rregullim? A ka nevojë për një ajustim? A mos duhet vallë disa gjëra të eliminojmë? A mos duhet vallë disa gjëra të presim? A mos duhet vallë disa gjëra të zëvendësojmë me gjëra më të mira, me to që janë të vërteta, me to që janë të bukura, me to që janë sipas fjalës së Perëndis? A mos duhet vallë që zemrën tonë, që ja kemi thënë diçkaje që mund të jetë shumë e mirë, ta marrim e t'ja çojmë sërish Krishtit, sepse vetëm ai është ideja të marrë plotësisht gjithë qenien tonë. Dhe tamam si një despot, si një mbret që është 100% i drejtë, por është edhe 100% i dashur, ai dëshiron të ketë totalisht kontrollin e zemrës sonë. Nuk dëshiron pjesërisht, as 99% ta harojmë të gjë. Ai dëshiron 100% zemrën tonë. Dhe le të mësojmë nga Sansoni që gjërat që duken të parezikshme, që duken të vogla, që janë s'ka gjë, ato mund të jenë ato që na shkaktojnë shumë dëme. Si ato, si thotë te Kantiku i Kantive, ato vreshtat dhe ato dhelpat e vogla që prishin vreshtat, vreshti prapë rushi, nëse tjetër gjë. Le të qëndrojmë në dashurinë tonë për Krishtin. Le të mos e marrim zemrën t'ia lëmë diçka tjetër. Cili është stili i jetës sonë? Le të lutemi. Perëndi dashur, faleminderit Zot për kohën, faleminderit Zot që na flet me anë fjalës tënde. Lutem Zot që vërtet nga shembulli dhe jeta e Sansonit mund të marrim Zot, mund të i zbatojmë Zot ato parime që janë aty Zot, edhe vërtet mund të jetojmë një jetë që ty të pëlqen. Le të flaket te Zot, çdo lloj idhulli, çdo lloj gjëje që nuk është nuk duhet të jetë në zemrën tonë Zot, por ti je vetëm ti i ulur aty në fron, sovran, 100% në kontrollin e zemrës sonë. Në emrin të të çmuar, lutem. Amen. Mirë, lidhe me lajmërimet për kampin, mos harojmë, 26 me 29 gusht, ftojmë të rinjt, mosha 13 deri në 18 vjeç, lutemi fort, kemi dhe ftesa bisedë? Po, është një formular për prindit, po, që mund ta plotësojnë. Flisni me Donaldin, le të bashkëpunojmë gjithë bashk, apo të mos jemi si punë Sansonit vetëm, po lutemi fort, le të kontribuojmë që gjërat të ecin e të që Zotit marri lavdin. Përshëndesi njëri tjetrin, mos u largoni më një herë, kaloni kohë me një tjetrin. Bekime.